Gjithë që akate për njësër o qereku i tret mes skuadrës Arse Kola Andritës dhe Kapo i Stogut, pjesa pare mbyllu në rezultatin 27-39, ku Barmën e Mehmeti shkëllqyë në pjesën e parë. Tashme me topin të pare në qereku i tret, do tjenë skuadra e i Stogut, shumë të topin në thelësi. Pepaj, dhe vizë mirë, mundohë shkaj vetë, Pepaj, arrinë shëronë. Pika të para, shojmë një Niko Kelmendi, strela e Pepaj e Shabane, kurse Demi e Shala, Jakupi, Barmër e Mehmeti në peshën startuase të skuadra ditës. Mehmeti nëzirë të binash për Jakupi në cili promon për trena, baseline! Par Jakupi, 51-21, 9 për para e skuadra e Arse Kola dritës, s'nik një Niko. Shëllu Niko. Që atje në qysë të stokë, salin Shënos Krelja. 50-23. Barmër. Doan për Shalen. Pasinë shumë i mirë, shumë Shala. Zerë topin jashtë për Mehmeti, një floater. Nuk shkanë, Shala me ribaldën në sënë për umbet topin e fund. Shumë Diamant Shabani, në cilin një skundë zbritin. Shabani për Pepaj. Për pak të avijat tobe Mehmeti, a dek të avijat tobe në Mehmeti, i pa penguar Mehmeti, pa në mangulitjen. 52-23. Pepaj. Dere topi jashtë për Shabani, në cili provan për tre, nuk ka pikë. Skrelli arrinë marri bandën e sënjë, Niko pasimi shumë i mirë. Shënën pik të leta e Pepaj, 52-25, 7 të para. Pasë në tjetë skuadra e Arse Kola dritas, Demi për Shalën, në gjysë distan gjuajtë e nuk ka pik, marri ribandën e sënjë blitarët e Arse Kola dritas. Demi, Jakupi është i dirë. Shumë në vizën e mirë të Jakupit, shkanë vetë Jakupit blokohet nga Shabani. Shumë këndër zbritjen. Pepaj është i lirë. Vje pasime për të prova për tre. Pepaj, topiri dhe doli. I pa faqë sa rada Pepaj. Demi. Mehmeti. Në 2 sekunda, provan gjuajten për 3 Mehmeti, nuk shënër, Shala, nuk ka njëta për nëzën vetën e ti. Edhe asë bashkëtarin, për pak të avijat të vëndë divin nga prapa. Dhe Zekaj në parket. Gjelal Muminin që kontrolën edhe sekundat e mbitura në akcion. Jo Niko, nuk janë të shënoj në leja, por Skrelja e mori reboundën, për jo për shënua në... Idin pas të obet e këtyja, që e qarë kanë gjarë, që është ndalur. Ka një teknike për Mehmetin. Ka bënë gjuajnë në një festekion Niko.
Barmar. Stavlja Barmar na step back 3, no kopik. Juniko. Došla je već Juniko. Brođa šome mire Demet. Tomenjaš par. Pipaj plakujem ga me miti. Super broj gdje je skladar sa sekunda 30. Šojme i rastuvan ga treku na štorme miti. Čan umete dimi. Balmer šti papen guar. Pik te lita. Xavier Balmer. 50 godine 25. Sneki u Niko par tre. Provo najšan onaj. 50 godine 25. Šujem Šabonin, Dočka i već Šabonin, i pa fakt, to bi uredo da je dolje. Bedre za dođe, 50 godin me 28, Zekaj, jako će 0-0 lejap, Xavier Balmer, Šujem Spetersin, Ljuječan dolje, prnje tehnike, na fikre čovjek, što da će stvari u mini. Bonka për teknike. Ko teknike për Bonka, kështë të gjithëtarim u mini. Mjatë më e duroj kërë trajnirën shotri. Tashme Demi që do gjuaj gjuajtën e partë të lirë. Shanan Demi. Topi do tjetë me skuadrën e Arsikola dritës. Xavier Balmer. Demi. Në baseline, me Jakupin, cilë e provan treshen. 51 me 28. Bardh Jakupi. Juniko. Në Juniko. Xavier Balmer, apo me mene që vjedhë në dubit. Topi umër nga festek Juniko. Dojmë që kjo është topi tyti umër nga i. Xavier Balmer, lëviza fenomenale, pasimi edhe moj mirë për me mitin. Nuk shënën gjithashtu asë shalja, nuk e përmërsat. Juniko, rëtëllohet mirë Juniko. Faule kujtë është, duke që është i Jakupit. Se Balmer në arritit i largoj topin. Ishte Jakupi që përplas me të. Dhe që timeoutit është tirun nga Fikret Shatri, krye trajneri i skuadrës Klubit Vasilivo dhe Steki Stogo. Dhe qkojme një pauzë të shkurtë për të këtër pra me vazhdimin e komitimit të Qerekut të tretë. Ka mbetur e 2 minuta e 25 sekunda. Bravo, Ari, bravo, bravo. Ari, bravo, bravo. Ari, bravo, bravo. Ari, bravo, bravo. Rëkëtëm e pas time-outit të tirën nga krye trajneri Shatri, një qere këtë rritë mjaftë interesant
65 me 58 me 48 ku 19 po fiton në çelikun e tretë skuadra Arsekulla Dritas. Veniko që ka 2 gjuajtet lira, ga bën gjuajtën e parë të lirë. Qëllon të dytën, Juniku, 58 me 49. Xavier Barmer. Demi. Rëtullot një mirë, pasimi nuk shkojnë për shalën, mbrojtje mirë e skuadrës e Stogut. Fistek Juniku nuk në zbritje. Pasimi për Pepa i Shabane në baseline për 3, i shkurë të rëmerë. Kërcimin e sëmë, tjetër treshe Shabanit, fajra dhe me metin që duhet për shkaputja më në marri bandën e mbrojtje. Rinara metin është pilin, nuk e shë Barmer, shkam vetë Barmer, nuk ka pikë, shajla me ri bandën e sëmë. Shojmë shajla, më duhet ta përvisoj Barmorin, blokohet nga Pepa e Tobi Rëtërësi për Zekaj, pik të leta, ka bëj shajla aty në idin për të shënuan nga vërsia. Rinara metin. Demi arin që në pik të leta, 60 me 51. Super paracitin nga qëndrëm Demi, cili ka 11 pik dhe retash. Në Niko, dhe tome një ashtë për Pepaj. Nuk shënaj, pashojmë shkëpunën e Shabanit. Dhe tome një ashtë Shabani, Zekaj, pravon treshen aj. Shkur të Shabani me tjetë rival në sëll. Pasini për Pepaj. Pepa nga vërsia, nuk ka pikri, nana medit që bëmë bëksaldën dhe me reboundin. Shojmë Xavier Barmer. Qëfar që vizën nga Xavier Barmer, qëfar pasimi për shalë, në pa besueshme. Qëfar nuk ka shënuar, gen shalë. Pa besueshme, është tira e 5 të bëjë gjarë që shalë në pozitët e tila nuk din shënoj. Me të drejt ullet shalë, pak më erit u blëkua. Provoj një gjuajtë e krejtë e pa nevojshme. Më pas nga vërzia, pas pasimit fenomenal të barë, më nuk ja dojli të shënoj e shala. Juniko. Provane treshe, jarë për qënuar, e pa vezuesh me treshe e Skreljas. Me meti, shkon vetë, merë faulin, do t'jen 2 lira, ka qenë aj Zekaj që ka fauluar. 14 pika me meti, 12 rebounde. Faulin, fillemisht e bëri Zekaj. E të drejtë, nuk ju dha 20 lira kësoj rada me metit. Shturin me meti, është të në parket Jakupi, Demi. Duan me balë Jakupin, Jakupi për Demin. Kërkën topin Ahmeti, për Demi pravon vetë. Shabani që me reboundin. Shabani topin për Zekaj, fort, lëkode nga Xavier Barmer. Fenomenal nga praba, po flutërimi për ta blokuar. Zekaj, Xavier Barmer. Me të militarët e Arsekulla Dritas, shumë një Niko nuk kja den që nëjë në lay-up. Arin marën i balë militarët e Arsekulla Dritas, Barmer! 16 pikë Xavier Barmer! 16-22 me 51. Shumë një top i vjellën nga Barmer, Rinon Ameti, më do të shkoj vetë, Rinon Ameti! 5 pikë aj! Rinon Ameti, Barmer që vjellë domi dhe bën asistimin. Qener Tabi Umber, skadrë se Stogut, Zekaj kësa e radhe. Ullet Zekaj, Maggioraj,
në vendin e tij. Gormër. Gormër, pasimi nuk e kupton Morina, e pa besueshme. Strelja. Joniko, Demi, Riza Joniko, trotullohet Joniko, pasime shumë i mirë për Shabanin, i cili nuk shënon nga vërstia prap Shabani. Ka dy gjuajt e tira për Shabanin. Dy gjuajt e tira për Diamant Shabanin, qëllon gjuajt e partë e lirë. Të dytë në Shabani. Barmër, në mbrojtë e mire Shabani dhe të shumë triblimet e Xavier Barmër. Në të lojtë Barmër, nuk ja delë shënën. Shënën në pas Krelja. Demi. Ja, 26 sekunda për të luajtur. Në sekunda, shuhem tashmë fes të kjunikon, projta shumë e mire Barmër, Skrelja, nuk ka pikë dhe do bjullë shtu, kjo qereg i 3, 6-10, 4-5-10-5, ishtë ajo skuadra e Astikolla Adidas që fitoj edhe njerë minimalisht, një tjetër qereg, fitoj me rezultate 7-10-16, sa i roa dhe 9 për para, e mbjullë dhe qeregu i 3 në të mirë të skuadrës vendase, kujtojim që Barmër kështë 6-14 me meti, kurse 9-10 ka Juniku, 10 Skrelja dhe 10 Pepaj. Ishte kjo edhe Qeregu i 3, shkojme një paus të shkurtër për të këtujer pra me vazhdimin e komentimit të Qeregu dhe 4. Si kapiten, si lejtar, si diamant, si s'ka dush, ka nevoj ekipa për ty. Për shkash se, mas 6 dite nuk ka më të vy, as shuti, as loja, as muti, as kushkafi. Ty edhe kret juve. Nësa ka një nëmë, nga thamë pëllujmë bashkë, s'pëllujmë bashkë. Nga thamë përpërkojmë njënit tjetën, s'përpërkojmë njënit tjetën. Edhe normalisht, kër nuk ka kimi të mirë ekipa, normalisht e edhe ja jepë të ndërshtavajt, a bubë tënë, bam, bum, bam, bum, bam, bum, ti në vendë si më shku i zile jepë, ja këndërshtoj me e bojnë. Hajtë, të pikë duke në ledhë, pikë në ledhë një nga një, pikë në ledhën edhe në gjutje tira, pikë në ledhën edhe në zicera, pikë në ledhën edhe në shuta, pikë në ledhën edhe në pasat në ledhën, që kjo është? Istanbul.
Gjithka gati për njësër Qereku i 4-t dhe i fundit i finales të parë mes Arsikolla Dritës dhe Istogut. Rezultati që është 64-55. Norina, duha për Jakupin. Norina në flotër, nuk shënon. Shënë Junikon, një për një me Demi. Shënë që kanë gjarë, loja që është ndalur. Baudë ka qeni Norines, nëmëri fitare me nëmëri 35. Për jetë të parë në Qerekun e 4-t, apo këthejt në parket prapë, lëtare me numërin 6, Qala, Pepaj. Pepaj, papenguar prava për 3, nuk shënon, Shabon me një tjetë rebound në sëqë, për arin të vjetë ubin Demi nga prava barmer për, Rinora metin pik të leta. 6-16 me 5-15. Qëmë feste kjo Niko, arin të gjenë koridorën dhe qënën në leja. 6-16 me 5-17. Shumë Demi. Duan me Rinor Ametin, prap Demi, Shala. Ameti papenguar në baseline për 3, nuk shënon, Jakubi për Shalën, me akcioni fenomenal. Ideja perfekte, Jakubi të shërbyer për Shalën, i vëmën shumë Shalën e mërë tumin dhe shënon pik të leta. Se stikë ju Niko. Shënë Niko në gjithë tumin jashtë për Shaboni për 3, ju në tumin brenda. Abo që ka qenë Pepaj. 60-10, për Pepaj, kjo është edhe tërishja e parë në 6 time. Më në fëndyn tërishja për Pepaj. Demi duan me Rinor Ametin. Demi pravan për 3, nuk shënon. Shalja me tjetër i baun dhe soj. Pasime për Jakupin. Prendon për faul, Jakupin nuk ka. Pepaj duan prava me Junikun. Niko pasime shumë i mirë për Skrelja, ka gavim në hapa. Abo ka qenë Magjaraj që ka shaktuar gavim në hapa, Dardan Magjaraj. Dhe në mërket të tarë me nëmëri 11. Ullet Dardan Magjaraj për të këtyër Niman Magjaraj. Shalja duan me Rinor Ametin. Ameti me të majten. Shonon Rinor Ameti nën pingaj. 7-10-6-10 dhe 7 minuta gjithë në për të ruajtër. Shohem Juniko. Plakohek festek Juniko. Nuk ka faul për dhe Demi, nisë në kundër zbritje, Demi! 7-10-16, të zbritje! Magjaraj, timeouti është i fikre shatrit! Një pauze shkurtë për të këtyre prame, vazhdim në komentimit! 7-10-16! Thank you.
Feme, 7 minuta e 10 sekunda për të luajtur në çerekun e 4, Tomin që ka skuadra i Stogut. Ka faul duke në Unikun. Kështu dhe shtari Magjuni e Mumini më falni. Kërë që faul dhe ka qeni Barmer dhe gjithashtu në shkuar me gabim teknik. Shojmë Pepa i do gjuaj, gjuajtën e lirë të teknikës. Qëllan gjuajtën e lirë Pepa i. Pitarit që po e mba në loj, mund të themi lirisht skuadrën e Golden, skuadrën e Stogut. Tashme vetëm 11 pik është diferenza. Shojmë një Niku provan par 3, larkë për qënuar. Mehmeti që me reboundin. Shumë e miti. Sini shumë e miti për shalën. Në cili shalën. Shumë drojke në mirë të skuadrës Arsikola dritës. Ka një jump ball. Shumë se kujdu i takoj Tobi të tjetë për Stogun, sepse e Tobi fundit diskutuar shumë apo të hera fundit që këshën Tobi kanë qenë litarët e dritës, andaj edhe Tobi dhe i takoj skuadrës e Stogut. Shohim, Mumini ku duhet edhe të mësoj edhe të shiloj ata që mbojnë semaforin. Shohim, Diktaneta për Pepaj, njerim që me bojnë e loj. Skuadrën e Stogut, 6 metri për Pepaj. E miti. Rinar Ametin, pravan për 3! Rinar Ametin! 77 me 63, shojnë brojtjen, Arena një do me qëndrim Demi. Êshtë krejti babi buar Demi, nuk shënën, babja kupi! 77 me 63, 60 me para, Arsikola drita! 5 minuta, 27 sekunda për të luajtur. Qfar, kundër zbritje shpejta, gjithashtu edhe Banka, që vjen me një ndim të madhe, si të mos Rinar Ameti, i cili shënon 15 pik, 3 treshe shënuar ngaj. Shatri me time out, për të këtu e prap. Për në vëmami e të mujt, ardit, ku e të mujt, që shështë e mundur që ashtu më të rrasë, para së kjojës për të rrasë tre, qështë? Definitivisht që të të armoni. Marras, nuk ma kisht një baljosh në ligë 2 të shadala, pas në ligë 2 të shadala. Ne këthejme pas time out-it të thirur. Nga Fikret Shatri, po amë që nuk tha kur gjëveq, apo nuk i tregoj asë gjë. Lëtarëve që i ka në fush, vetëm disa kritika, qojmë se sa dhe tjenë dhefshme ato kritika. Qojmë për pak të alien një tjetër të, apo Ameti, apo ka qenë me Meti. Qojmë unë betome tjetër. Herë edhe njerë, skuadra i Stogut dhe më pasën drejtimi, pik të leta. 81 me 63, edhe më tete lojët e përsia e skuadrës Arsikola dritës.
Shohim kush është me lojtarë me numërin 5. Nuk është asnjëri e shkruar se lojtarë me numërin 5. Nuk mund të luaj, do të thetë Januzaj. Gjusë më lojë në qeregën e fundit, tek të mdjetë e vërstia. Shohim në qëfar moment dhe bëjnë në mbrojtë e tak-tak me lojtarët e Arsi Kolla Dritës. Shohim për pak të manë në falë në sojnë me Jonikot. Ja, për që nua në lejat Joniko. Për e me reboundin në sojnë Januzaj, cili më pas edhe fitan një falë dhe ka të drejtën e dy të lirave. Paracidje ka qenë e Rinar Ahmetit, sidomos nga banka, ku ka shënuar 12 pik, 2 treshe, 16 barmër, 15 demi, 15 Jakubi, 14 Mehmeti. Janë 5 dojtarë që kanë shënuar mbi 10 pik. Rinar Ahmetit në bandë në stënë dojtarët e i stogut, pasi që asë njerën të regjujtë e lira nuk e shënoj. Tari që ishte më erën dhe të lira, qoj Magjaraj, prava për 3, nuk ka pik, Januzaj 3 sekunda në nëntra 5, dhe topi humbër, të i takoj tashme topi e skuadrës, Arsi Kolla Dritës, 4 minuta 50, 6 sekunda për të luajtur, Demi. Shumë në rizën e mirë të Demit, dobe për Shalen, Jakupi, pasimi fenomenal për Shalen, 83, 83, Shalen Shalen pikën e njëm djetë. Demit për pak që avija dobi një nikut, Pepaj, ljarë për që nua një, airball nga Pepaj. Ka qenë dhe gjepi si dës tjetë. Bejtë 83 me 63. Me mjetët që nuk e di zaksesht rezultatin, duke që në palestër nuk shfaqet edhe rezultati. Edhe dhe të parë në parket Lapi. Shëndrit Lapi, dhe të parë. Joniko, të përton, rrinë shënon. Të të djetën 3 me 65. Shuhim Demin. Ndojnë tashma që akcionet të zgjasi në maksimum lojtarët e Dritës. Për të kostumuar sa më shumë kohë, Demi provan të rrishën, nuk shënon. Zekaj e që me reboundin. Joniko, provan e tjetër dhe për tem, Joniko, edhe njerë shënon, 4 pik të shpejta nga Fes Joniko. Shue me metin, rytimet ka me meti, shkon vetë me metin, në mesin 3 lojtareve, arrinë të merë faulin. Kënë dy gjyëtë të lira për Mehmetin, cili ka 14 pik, 14 ribande dhe 4 asistime nga më të miret në parket Mehmeti. Kërëm që Barmer shkaku i 5 fauleve është përjashtuar më heret. Qëva dyat. Mehmeti. Mehmeti.
15 për para. Joliko brenda për një faul, kaloi me këmbë. Për jo faul. Minuta, 7 sekunda për të luajtur në çerekun e 4. Vetëm tashmë fitues i ndeshjes së parë, Dije Pepa, ka një faul të Jakupit. Qëllan gjojnë në parë, të Dije Pepa, ishta i që mundua me forës të mbaj skuadrën e Distogu në loj, për i vetëm nuk ja doli. Shënën pikën e 18, Pepaj, për edhe për tu e qmuar edhe loja e mire. Shabani, të cilë shënë 6 pikë, për pati edhe 17 ribande. Dëshkoj me një pausë të shkurtër, për të këtër prap me vazhdimin në kompëtimi. Time out e është ti thirur nga kërë e trajneri Sedimi. Për para, skuadra Arsikola Dritas edhe 3 minuta për të luajtur. Duhet tashmë të mendoj saj përket e përstis në ndeshën e parë, skuadra Dritas që shkoj më komforte në istok për të luajtur në ndeshën e dytë. Që të kënë vetëm dytë ndeshën e finale, unë betë obin me meti. Zhamjuniku provan treshen me një herë, nuk kja delë që nën, Jakupi që me reboundin në mbrojden, duhet lirohet Jakupi, luar me demin. Krejti pa penguar, Shola që të nëmë pikë të leta me faul. Qëtë të rjetë është ka me 69, dhe shtë aj, Zeka që faulon. Qëtë të rjetë është ka me 69, ku në të kjetë 77. Do largohet, duket Lopi. Qojmë se kur do këtë jetë në parket, është jetarë me numërin 20, Recepi. Do të jetaj që këthejt në parket, për të fjallë për Albin Recepin, për gjithashtu edhe Majaraj, që është tjuar pram në parket, për të fjallë për Niman Majaraj dhe Dardan Majaraj, që të dy në parket. Ka për në gjuajtën e lirë e Shala, të të mdjetë për para skuadra e Sikola Dritas, brojtja shumë e mire, skuadrë zvenda se e shumë tashma me meti, pikë të njëta dhe ngulitja! Arjan me meti, 18 pikë. 20 e përsia, kaloj me këmba, po nga bim në hopa. Time out e është i skuadrë së Arsikola Dritas, kërë trajneri Selimi. Nuk kam betër e shumë ko për të luaj, dërë 2 minuta 90 sekonda. Kujtujem që skuadra e Dritas përshkon drejti stogut me komoditetin më të madhë saj përket e përsis, ku është 20 për para. Thank you.
Duke që trajneri i Selimi nga futën në parket për herë të parë edhe Maksuti. Për pas Maksutit është futur edhe Bajraliu. Gjithashtu edhe Lapashtica në qëfë se zgaboj. Shoj me Miti, shkon vetë. Provan treshen, Maksuti, nuk ka pikë, me reboundin. Bajraliu, më pas provan vetë Bajraliu që nëjnë për nuk tja delë. Gjithashtu edhe Recepi në parket. Januzaj, duhet shkoj vetë Januzaj, ndrojtja shumë e mire Maksuti, do t'jen dy tira për Januzaj, lejtare me numërin 99. Nderim Januzaj, shumë e njerë dëvërtimin e Januzaj dhe më pas fauli. Qalon gjuajtën e lirë, nderim Januzaj. Ma një tjetër gjuajtë e të lirë. 89-70. Shkojmë edhe në parket. Tarë me numërin 23. Bët fjore edhe për Arbon Blacan. Shkojmë pasimisht për Blacan. E vjetë Januzaj. Blacaj arin të rikuperoj. Në dimin e shokëve të ti. Maksuti, Recepi, Bajraliu. Dhe Blaca, shkojmë edhe Lapashticën, pravan e gjuajt e të vështir me tabel, arim që nën. Qeni të arme numër 8, Lapashticën në qëfës e zgabëj. Shojmë Januzaj, shkon vetë, blakon nga Bajraliu. E njerë Januzaj. 91 me 71, pravan e treshe, qeshtë blakuar. Të arme numër 11, Maxharaj. Shojmë këndër zbritjen. E ullin rritme lejtarët e dritas me Maksutin. Tashmë është Recepi. Sfar kanë gjarë, duke që ka gabim në hapa nga Recepi. 55 sekunda. Festojnë lejtarët e Arsikulla dritas për këtë fiturë. Tjetë rëndësishme. Shonë prëvën e treshe Januzaj, nuk tja delë qënën. Tobi që shkon jashtë. Edhe 44 sekunda për të luajtur, përmendin më të mirët. Mund të themi që më i mire në deshte ishte Mehmeti me 18.13 rebound edhe 4 asistime. Loj e atashme edhe Demin me 15.15 kishte Jakupi. Për shfa ndime nga banka e dhe nga Rinor Ameti, cili shënoj 12.3 rebound edhe 3 asistime. Për istogë më i mirë mund të themi ishte Pepaj me 18.8 kërcime. E gjithashtu një luaj e mire edhe nga Juniku me 25.3 rebound edhe 4 asistime, po që kishte edhe 4 toba të umbur që ndikuan drejt për drejt apo direkt në rezultat dhe në rjetë të lojës, ato toba të umbur nga Juniku. Por, një lojë shumë e mirë ishte edhe nga Pepa i dhe Shabani, më starojnë përmendim që po ati 6.8 ribande, ku për tyre po ati 6 në sëllë, për dhe Skrelja që po ati një lojë mjaftë të mirë me 10.9 ribande, por që nuk i shkuan gjuajtet e lira Skreljas. E shohim Shabani që është kryer në parket, shënon pikën e 7. Në 27 sekunda kanë mbetur për të luajtur në këtë çerek të 4 dhe të fundit. Shënon Shabani të dyat. Arrin zgjedhën topin lojtarët e Istogut. 23 sekunda, shohim Januzaj, shkon vetë, Maksuti që faulon. Apo duke që është lojtari me numërin 89, 88, bëtë fjalë për Maxharaj. Apo është Januzaj si do të jetë ai që dëgjuaj dy gjuajtet e lira. Ka bën gjuajtën e parë të lirë. Dhe në të pikë Januzaj, qëllën të tretën, 91, 74 dhe kështu. Më të thime e lirisht që mund bjullet edhe kjo takim. Për departimin, Maksuti lakohet dhe tjenë dy këtira për skuadrën e Arsikulla dritas, duke që Bajraliu dhe i ketë digjuajt e të lira, 8 sekunda që kanë betur e të luajnë dherën e përfundim.
Ka pëngjuajtë në partë të lirë Maksutin, betet. Në fani është Bajraliu, betet pa pik, tashmë kjo është pika e parë. Bajraliu dhe 92-74, do mbyllet. Edhe Qeregu i 4-t, edhe krejt takimi, ku skuadra Dritas bëri një fitore të madhe në ndeshën e parë të finales, për të marrë edhe çmimin si kampion të ligës e parë, por edhe biletën për në Superligë. Hapin e parë e bën mjaftë të rëndësishëm dhe mjaftë të mirë skuadra e Arsekolla Dritas, e për të pritur edhe ndeshjen e dytë me Sistogut dhe Dritës, por nga Unë Andilogja është një knatësi të jem komentatori juaj, e për të dalgjuar me takime tjera, ku dhe tjenë futbolit i Turqisë dhe gjithashtu edhe Superliga e basketbolit të Kosovës, por dere atër unë një rojë një fillim jave të mbarë dhe zdo të mirë, në beqit. Shtes, ku pak të ndëtjen 4 apo 5 minuta, vetëm penaltia